Një ditë pas kërkesës së opozitës për të futur në kalendarin 3 javor të punimeve të parlamentit projekt ligjin për hetim ndërkombëtar të çështjes qez, LSI bën të qartë se hetimi do të bëhet, por se të gjithë duhet të jenë të duruar. Të ecim në rrugën e rregullores. Përse tekon asaj që quhet vullnet për çështjen fjalë, vullneti ne kemi shprehur cili është që asaj çështje dhe të vërtetave të asaj çështje të shkohet deri në fund. Tani, një çështje madhe e bartur në kohë me shumë implikime kërkon një kohë kërkohen dhe racionalitet dhe gjakëtësin e durë që të zbardhët si shduhet. Asnjë zbardhje ngutur për qëllime taktike politike nuk i shërben as shqiptarve, as çështjes. Deklaratën numri 2 LSI-si bëri pas takimit me drejtuesin e misionit të vëzhguesve të OSOBE Odirit për zgjedhjet e 21 qershorit. Pas takimit, zyrtarët e lartë televizjes thanë se reforma zgjedhore duhet kryet sa më parë dhe përmes konsensusit politik. Fillimi jo vetëm sa më parë të punës, por një vendosjes dhe vendosjeve të afateve të qarta se kur gjitha këto ndryshime duhet realizuar për të dhënë fund një herë për gjithmonë logjikës së ndryshimeve të minutës fundit, të cilat si të tilla nuk mundin që të reflektohen drejt për drejt në cilësinë e procesit zgjedhor dhe na bëjnë që në mënyrë të përsëritur të riciklojmë të përsërisim të njëjtat problematika negative. Politika shqiptare duhet ta kthejë konsensusin në një vlerë të vetën. LSI do të jetë gjithnjë e këtij qendrimi dhe do të jap të gjithë kontributin për të realizuar proceset e rëndësishme, të reformave të rëndësishme që çojnë Shqipërinë në plotësimin e kushteve të antarësimit në BE me frymë konsensusi, bashkëpunimi dhe transparencë gjithashtu. Më herët të njëjtin raport përfundimtar mbi procesin zgjedhor, Glover ja ka dorëzuar edhe ministrit të jashtëm Ditmir Bushati. Shefi diplomacisë shqiptare vlerësoi raportin si të balancuar dhe që fotografon arritjet dhe identifikon sfidat që mbeten për t'u adresuar. Nga ana e saj, Glover shprehu angazhimin e Odirit për të vijuar më tej bashkëpunimin me Shqipërinë.